أشهد أن محمد رسول الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار Falenderojmë të madhin Zot me falënderimet më të sinqerta, o Zot ty të qofshim fal për çdo mirësi dhe begati. O Zoti ynë, ty të lutem, jo Allah na udhëzon rrugën e drejtë në dorën tënde, është udhëzimi, na fal dhe na mëshiro, ti je më i madhi mëshirues. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i vetmi që me drejtë meriton adhurimin askush tjetër përveç ti. Është vetëm Zoti i vërtet i qejve dhe tokës, krijuesi i gjithçkaje. I vetëm në adhurimin e ti, i vetëm në krijim, i vetëm në emrat dhe cilësit e ti. Allahu Gjelle Gjelaluhu, thot në Kur'anin famlart, Ja e juhe ledhina amanu, lime të kulun e mala të faalun. Kebura me këten a inda Allahi e në të kulu mala të faalun. O ju që i thoni vetës besimtar që besoni Allahun dhe ditën e fundit, pse thoni ato që nuk e veproni, është shumë e urryer tek Zoti që juve të thoni atë që nuk e veproni. Ndryshe fjala dhe ndryshe vepra. Kjo të nderuar besimtar nuk është feja e vetëm fjalës, po kjo është feja e fjalës dhe e veprës. Kjo nuk është feja bëj si shtem unë dhe mos bëj si bëj unë, por kjo është feja të gjithë sa të mundemi, të themi edhe të veprojmë ato që na kërkon Allahu Xhelle Xhelaluhu, fettequllaha mastata'tum. Friksojuni Allahu Xhelle Xhelaluhu sa të kemi mundësi, kjo nuk është feja për të gjykuar njëri tjetrin. Kjo është feja kullu nafsin bima kasabat rahina. Çdo person është peng i veprave të veta në ditën e gjykimit që do dalësh përpara Allahut Xheleshanu, do pyetesh për gjitha çka ke punu, nga e para deri tek e fundit, gjithçka janë shënuar në librin e veprave tuaja. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Dëshmojmë se i dashuri ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari Allahu Xhelle Xhelaluhu. O Zot, dërgoj ati salavatet edhe selamet tona si më i miri njeri dhe më i miri profet. Si njeri u më i dashur të këti, o Allah, dërgoja ti, familjes ti, shokve ti ata cilët e besuan dhe e përkrahën edhe në ditët e vështira dhe o Zot falje dhe mshiroj të gjitha ta besimtar që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit, amin. Transmeton Zejdi bin Erkam të kimam muslimi se profeti alayhi salatu wassalam, paqja e Zotit qof me të, lutej me një dua shumë të bukur. Me një dua që porositet çdo besimtare dhe besimtare që ta bëj. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min da'watin la yustajabu laha. Katër gjëra për cilat lutej profeti alayhi salatu wassalam dhe i kërkonte mbrojtje Allahu xhelle xhelaluhu. O Zoti im, o Allahu im, të lutem ty dhe kërkoj mbrojtje tek ti. Kërkoj mbrojtje tek ti nga dija e cila nuk bën dobi, nga zemra e cila nuk ka frikë ndaj teje,
dhe nga nefsi ose nga shpirti që nuk ngopet kur, që ka tafma dhe nuk ngopet kur, dhe gjithashtu nga lutja e cila nuk gjen përgjigje të këti. Jeta është e kufizume, është një dhuratë shumë e madhe dhe është e çmuar prej Allahu Xhelle Xhelalu dhe është amanet i madh. Neve na e fali Allahu Xheleshanu këtë jetë dhe na solli në ekzistencë me një amanet shumë të madh dhe me një orientim të cilit neve nuk duhet i devijojmë. E për aq kohë sa do të jetojmë, sa do e gjatë qoftë ajo, të gjithë neve e dim edhe jemi të qartë që është e kufizume dhe është e përcaktume dita që ne do largohemi nga kjo jetë. E si kur të kishte jetë pa fund, njeri unë basë mund zjithet që të donëte, por sa i duke qenë se është i kufizum dhe i limitum në ditët edhe në vitet që i ka leju Allahu Xheleshanu dhe i ka fali madhi Zot, atëherë do të mundohet që të zgjedhë më të mirat prej të gjithë gjërave, ashtu si që zgjedh prej ushqimeve ato që janë më të mirat edhe më të dobishmet, si pas mundësis që ke, ashtu si zgjedh prej robëve, ashtu si zgjedh prej të gjithë gjërave që janë pra prej çështjeve të kësaj jete, ashtu si zgjedh prej shokëve ata të cilët janë më të mirë dhe më të përshtatshëm për ty edhe duhet zgjedhësh ata të cilët janë më fetarët që të kujtojnë Allahun Xheleshanu dhe ahiretin, ashtu si zgjedh edhe prej informacioneve ato të cilat janë më të dobishme dhe prej punëve ato të cilat, se ka shumë punë, edhe të mira, edhe pa vlerë, pa bereqet, pa dobi, po ti zgjedh ato që janë më të mirat për ty. Ashtu edhe prej dijeve duhet me zgjedh më të dobishmet edhe më të mirat. Imaginoni një person i cili është me i dhomë, ka 10.000 libra me i bibliotekë. E i thuhet këtij personi që mas 3 ditësh do dalësh në provim edhe do japësh provim për filan libër, vetëm për një libër. Vetëm për një libër do pyetesh, në fund provimit sipas vlerësimit do të jepet vendi punës, do shihet ardhmja jote, familja jote, do shihen të ardhurat e tua ekonomike. A ka kohë ky që më u shpërndan nëpër bibliotekë, edhe me pa filozofinë e vjetër greke, apo me pa prallat e Nastradinit, apo me pa në i gjot tjetër prallat shofit knaqet aty duke lexu gjëra kot pa vlerë? Absolutisht do i përvishet punës dhe e marri librin për cilin do pyetet, edhe do ta lexoj nga fillimi deri në fund, sepse shumë shpejt ikin orët, ikin minutat dhe do japi provim. E sikur t'ishte jeta pa kufi masë, dikush mund kishte drejt që të shifte, ndërsa neve vëllezër të nderuam kemi jetën të kufizume dhe prej dijeve duhet marrim ato që janë më të rëndësishme dhe më të dobishme për neve në jetën tonë. Prandaj profeti alayhi salatu wassalam i lutej Allahu xheleshanu dhe thoshte: Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. O Zot, të kërkoj mbrojtje, më ruaj nga gaditoria që s'ka dobi prej saj. Nga dituria që s'ka dobi prej saj. Ela kullu shay'in ma khala Allahi batilun, wa kullu na'imin la mahalata za'ilun. Me dëvërtet, çdo gjë e cila është e zhveshur nga besimi Allahu Xheleshanu është kot. Dhe me dëvërtet, çdo begati që ty të gënjen, ajo mund tjetë edhe në haram edhe mund tjetë në një të keqe, do të hikje dhe do të largohet, është e shtershme. Pra ndaj mos e haro, kjo na bën neve që të kuptojmë, kjo hadith, pra kjo lutja na bën neve që të kuptojmë, se ka prej diturive, si që ka prej tyre të dobishme, ka prej tyre që janë padobishme, ka prej tyre që janë dëmshme, ka prej tyre që i ve njerëzit në ciklet, edhe i mundon edhe i hynë hak njerëzve. Pra ka shumë lloj diturish që ti mund t'i hulumtosh ose mund t'i kërkosh ose mund t'i gjemosh kamrapa. Por puna është se cilën dituri jemi duke zjedh neve pra që të marim. Nuk është çështja filani është shumë i dishëm. Për çfarë është i dishëm? Wa adallahu Allahu ala ilm. Me të vërtet Allahu Xheleshanu neve në Kur'anin famlart na tregon për një person i cili kishte dije shumë të madhe. Kishte dije të gjerë pa fund, horizont shumë i gjerë i pa kufishëm. Megjithatë na tregon neve në Kur'an se këtë njeri Allahu Xheleshanu megjithëse ishte shumë i dishëm, nuk e udhëzoi, e humbi Allahu Xhelle Xhelalu, sepse zemrën e kishte të smurme, shpirtin e kishte të smur, sepse mendjen e kishte të smur, sepse epshin nuk e kontrollonte dhe pasioni i tij ishte ai i cili e kontrollonte atë në jetën e tij, e kështu me radhë. Atëherë, vllajim, si ka mundësi, profesor, doktor, ka marrë shkollën e lartë, ka profesion shumë të mirë intelektual, dhe gjitha i ka marru dhe gjitha i ka ledzu, të pysi diçka, ke ledzu na i diçka për Zotin tatë.
A ke lexuar ai diçka për besimin tat? A ke lexuar ai libër me cilin ti të adhurosh Allahun xheleshanuhu? A ke lexuar ai libër se si do t'i falësh këtij Zoti kaq të madh i cili të mundsoj kaq të mirë aty në jetën tatë? A ka raport, a ka barazi kjo gjë apo nuk ka barazi? O Zot, neve të lutem e ty dhe të kërkojmë mbrojtje nga dituria e cila nuk ka dobi. O Allah, na mundso që neve të jemi të përkushtuar aq sa duhet, aq sa duhet, aq sa na duhet neve për fen ton tek dia e cila ka dobi. Wa qalbin wa min qalbin la yakhsha. O Zoti im, lutej profeti alayhi salatu wassalam, të kërkoj mbrojtje ty nga zemra e cila nuk dridhet, nga zemra e cila nuk i friksohet madhërisë tënde. Dia pa dobi është ajo e cila e çon njeriu në veprime pa dobi, në veprime të dëmshme madje për vetveten e tij, për shpirtin, për zemrën e tij dhe për jetën e tij, edhe për ahiretin e tij. E si pasoj robi, shkon edhe zgjytet edhe në mëkate, mundet me ndonë edhe është duke bojë gjonat mira shumë, po kjo është dia pa dobi, e cila ty ta zbukurot keqen edhe të kotën, edhe nuk ta afron të kajo që është dobishme edhe domosdoshme për ty. E pastaj fillon zihet zemra, edhe nuk e ka frika as Allahun xheleshanuhu, edhe as nuk e ka frika ahiretin, edhe as nuk e shef as i moment Zotin si mbikëqyrsin e ti, edhe si të gjithdijshëm, edhe si regjistrues i veprave të tij, edhe si llogaritës i punëve të tij ditën që do të dalë përpara Allahut xhelle xhelaluhu. Mëkati është ai i cili pra nxin zemrën edhe bën njeriu që kurrë mos t'i friksohet Allahu xheleshanu, t'i zbehet frika ndaj të madhit Zot. Gjëja më e bukur që njeriu mund të ketë në jetë është një zemër e cila i friksohet Allahu xheleshanuhu, e cila është e gjallë, e cila është e madhe, e mbushur me njohuri për Zotin e saj dhe me bindje e siguri, me paqe, me mirësi e me kënaqësi ndaj Allahu xheleshanuhu. Ai që kënaqet ndaj Zotit kënaqet edhe ndaj njerëzve. Ai i cili kënaqet ndaj Zotit nuk ka smirë dhe nuk ka as urrëti dhe as nuk ka gjithashtu edhe zili për njerëzit. Ai që kënaqet me Allahun xheleshanuhu është i qetë edhe është i sigurt, është i çlodhur nga të gjithë to brenga dhe nga gjithë to shqetësime që mund t'ia sjellin pra gjithë to smundje të zemrës. Fillon me lexu librin e Allahut xheleshanuhu. Ka njerëz prezent, lexohet libri i Allahut, lexohen ajetet e fuqishme që trondisin edhe malet. Ja yuhannasu taqu rabbakum in zalzalat as-saati shay'un 'adhim. O ju njerëz, friksojuni Zotin tuaj, me të vërtetë tronditja e ditës Kiametit është gjë e madhe, shay'un 'adhim. Është gjë e madhe ditën që do të shihni që me të vërtetë nëna e heq fëmijën nga gjirje dhe tutje. E do të dështojnë ato cilat janë shtatë zëna. E do t'i shofësh njerëzit që do t'jenë ditën, pra që do t'i shofësh njerëzit që do t'jenë si të dehur, po nuk janë të dehur. Por se dënimi Allahu xheleshanuhu është shumë i madh. Ajete që trondisin zemrat, thot Allahu xhelle xhelaluhu, wa nad'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyama fela tudhlemu nefsun sheja. E neve do t'vi dita që do t'i vendoshim peshorat e drejtsis ditën e gjykimit, e askujt nuk do t'i bëhet pa drejtsis, si kur edhe një grim të vogël që ti e ke neglizhu, do t'a shofësh pra në ditën e gjykimit, e ty do të bëhet llogari për gjithë se cilën prej atyre. Ajete që të rëndisin, shef dikë i cili ul kokën, shef dikë i cili për lotet nga frika prej Allahu xhelle xhelalu, shef dikë i cili as sikur s'ka, sikur s'është lexuar asgjë, sikur s'është thonë asgjë, ju ka ftof zemra. Kjo është zemra e cila nuk friksohet, kjo është zemra e cila rritet edhe ulet me përmendjen e Allahu xheleshanu, ajo afrohet tek Zoti edhe fillon që të afrohet tek frika ndaj Allahu xhelle xhelaluhu. E pastaj duke harru Zotin, duke u zhyt mëkat, duke harru diturinë e dobishme, atëherë fillon ftofet zemra. E shef një person falet, po nuk e nin namazin, e lexon Kur'anin, po nuk e lit Kur'anin, e bën duan, po nuk e nin duan. Atëherë shive e përmend Zotin, po nuk e ndjen përmendjen e Allahu xhelle xhelaluhu. Atëherë vllajim, jepi emergjencat shpejt o zemrës tatë dhe shpirtit tatë, se me të vërtetë është gjendja shumë e rrezikshme. Atëherë ke harrua ahiretin edhe ke lënë mas dorëve të vetën tatë dhe jetë u morë me gjonat që nuk janë të dobishme për ty, po ke lënë ato që janë më të domosdoshme për shpirtin edhe për zemrën tatë. O amin nefsin la të shba,
Gjithashtu thot profeti alayhi salatu wassalam duke u lutë madhit Zot, o Zot, kur mos t'jem tafmëqar nga shpirti i cili nuk ngopet kur, do t'a shofësh dikë, jep Allahu mirësi, jep Zoti pasuri, jep Zoti të mira, fëmijë, familje, të gjitha, shtëpi, të gjitha ja ka dhënë Allahu xhelle xhelalu, asnjë gjë nuk i mungo. Megjithëse edhe sprova është pjesë e jetës, plot i ka mirësi të Allahu xhelle shanuhu. Atëherë, akoma ky puna vu derisa neglizho obligimet e Allahu, derisa neglizho komplet dhe gjitha ato gjërat pra që janë njerëzore, derisa ka i herë lejnë mazdore dhe familjen fare o zhyt. E po kjo nuk është pun, kjo është dënim. Kjo nuk është pun, kjo është dënim. Derisa puna jote ty edhe ky përkushtimi jote ndaj dynjas nuk të leti me përkujtu i herë Zotin, me unfali i herë për Zotin, me kujtu i herë familjen, me kujtu i herë njerëzit afër, me kujtu i herë jetimin, me kujtu i herë fukarajin, me kujtu i herë që edhe tjetri ka i hallë me animu i qik, atëherë kjo pun nuk është punë vllajim. Elus Allahu xhelleshanu që neve të na falje, të na mëshiroj. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi al-amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa min da'watin la yustajabu laha. Ndërsa duaja e katërt që bënte profeti alayhi salatu wassalam në këtë lutje profetike ishte: o Zot, të kërkoj mbrojtje, të mruash prej duas e cila nuk gjej përgjigje tek ti. Neve kemi shumë dëshire dhe të gjithë neve duam që Zoti ti përgjigjet lutjeve tona. Sa e sa lutje ngrihen në ditë natë tek Allahu xhelle xhelaluhu prej besimtarve, sa e sa lutje bëhen në për xhami, sa e sa lutje ngrihen nga njerëzit nga zemrat në sejdë natën ditën, duke u lutur Allahu xhelle xhelaluhu për hallet ndryshme dhe për problemet ndryshme, a gjejnë që të gjitha këto përgjigje tek i Madhi Zot? Apo nuk gjejnë që të gjitha përgjigjet tek i Madhi Zot? Nëse do përgjigjen prej Allahut xhelle xhelalu, atëherë dije se duaja vllajim, atëherë i ka një 2-3 kushte, i ka një 2-3 gjëra ti po kërko prej Allahut xhelle xhelalu. A ke bën ai diçka që ti ti parashtrohesh Zotit xhelle xhelalu e të presësh prej tij? A ke bën ai diçka nga ato që të kërkojnë? Atëherë dije se e para fare do zemër të pastër, shpirt pastër të përulur ndaj të Madhit Zot, ndaj Allahut xhelle xhelalu. Mos adhuro askën tjetër përveç Allahut xheleshanu. Mos i lut askujt tjetër përveç Allahut. Mos vendër mjetës midis teje dhe midis Allahut xhelle xhelaluhu. Atëherë lut ju vetëm të Madhit Zot dhe përgjërojë atit me përuljen më të madhe. Siç thot Allahu xhelle xhelaluhu: "Ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, innahu la yuhibbul mu'tadin." Lutjuni Allahu xheleshanu me përulje, me përgjërim, gjithashtu me frikë ndaj tij. Me të vërtet Allahu xhelle xhelalu nuk i don ata cilët janë pra janë zullumqar. Allahu xhelle xhelalu nuk i don ata cilët janë zullumqar. Nga i anti i bin qaf gjithë dynjas. Nga ana tjetër bos i përgjërum tek Allahu xhelle xhelalu. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'u khawfan wa tama'a. Juve mos u bëni shkatrimtar mbi tokë, thot ajeti tjetër. Pasi Allahu Xheleshanu e rregulloi tokën edhe i rregulloi jetën tokë, i përmirësoi të gjithë gjërat, mos shkatro. Mos u bë shkatrimtar midis njerëzve as në mjedisë dhe as në as i vend tjetër, po i njeri i dobishëm, sepse mëshira e Allahu Xheleshanu është shumë pranëve për mirëve. Lutja jote përgjigjet kur je me zemër të pastër dhe puno me zemër të pastër, kur ndaj njerëzve je i çiltër, kur ti ndaj Allahu Xheleshanu e ke me sinqeritet. Kur ti je njëri pra i dobishëm edhe nuk je njëri i cili nuk le njëri në kom, duke i hynë hak pra qoft me i form, qoft me i form tjetër, Zotin arujt. E dyta vllajim që duhet kesh parasysh, goja e cila nga e cila del duaja, a është goje pastër? Gjuha me cilën shqiptonat lutje që ngrihet për tek i Madhi Zot, a e ke pastru gjuhën tate? I thot profeti alayhi salatu wassalam Sadit: "Atib Sad, atib ta'amaka, mat'amaka ya Sad." Tekun mustajabat da'wa.
O Sad, nëse do që ti përgjigjet Allahu Xheleshanu lutjeve tuja, atëherë haj halalin. Atëherë largohu nga ushqimi haram. Mundohu që atë që fiton ta fitosh në halal. Mos vepro pra me vepra të këqija, mos vepro me vepra që ty qoftë edhe josh se edhe e madhe, mundohu që atë që çon ke shtëpia ta çosh halal. Dikush thotë, se mëkat është, nuk ka problem se mëkatet i falë Allahu Xheleshanu, nuk është kjo gjoja më e madhe. E po atëherë lej duat peng, edhe dije se edhe adhurimet e tuja lidhen ke ushqimi jot, edhe ke veshja jot, edhe ke të gjithë gjonat që veproti pra vllai im edhe motra ime. Allahu Xheleshanu i kërkoj këto gjëra prej nesh, e ti të lutesh me gjithë shpirt, me gjithë zemër, e tek Zoti do të gjesh përgjigje për lutjet e tuja. I lutem Allahu Xheleshanu që neve Zotit na pastroj zemrën edhe shpirtin, që neve Zotit na ruaj nga harami. O Zot, ty të lutemi, o Allah, na bëj neve të mjaftohemi me halalin tënd ndaj haramit tënd. O Zot, ty të lutemi që të mjaftohemi me ty ndaj kujdo tjetër përveç teje. O Zot, na ndihmo. O Zot, ty të lutemi, o Allah, na mbro neve nga dija e cila nuk ka dobi prej saj, nga zemra e cila nuk ka frikë për Allahun Xhelle Xhelaluhu, nga nefsi i cili nuk ngopet kur. Dhe o Zot, të lutemi, o Allah, mos na bëj për atyre cilët nuk i përgjigjesh lutjeve tyre. Amin. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimi salah. Zoti ju nderoft dhe Zoti ju shpërblet. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah.